Donse kur nuk është shmangur nga përballja dhe fortuna. Zonja dhe zotri, kemi nderin e veçantë që ta presim me shumë dërtrukitje presidentin e Republikës së Kosovës, zotri Jakup Krasniqin. Zotri president, mirëse erdhët. Mirë se erdhët, urnoni ju lutem. Zoti president, si jeni? Mirë, faleminderit, juve si jeni? Që kemi nga presidenca? Po, presidenca, në fakt, unë jam president në detyrë, president i kushtetutës, president në rrethona të veçanta dhe në fakt ne kemi arritur që ta ruajmë rendin, sigurinë dhe stabilitetin politik duke ju falendëruar dhe qytetarëve të Kosovës. Por nga parlamenti çfarë kemi? Po parlamenti është në shpëndarje për shkak të rrethonave të veçanta gjithashtu. Megjithatë, kryesia e kuvendit dhe kryetari i kuvendit, që në fakt jam përsëri unë, jemi përpjekur që detyrat e domosdoshme që i kërkojnë rrethonat e veçanta t'i kryjmë dhe mendoj që kemi kryer ashtu siç na kanë lejuar rrethonat e krijuara. Po nga partia? Po partia është pak më ndryshe, realisht partia ka dalë përsëri fituese në zgjedhjet e 12 dhjetorit dhe kështu po fillojmë një periudhë të re, tham që së shpejti do ta kemi konstituimin e kuvendit të Republikës Kosovës dhe më njëherë pasaj dhe konstituimin e institucioneve që dalin nga këto zgjedhje. Neve do të kalojmë në një pjesë tjetër, do të pyesim sallën, do të pyesim spektatorët tanë, se çfarë është me profesion presidentin e detyrë i Republikës Kosovës, zotri Jakup Krasniqi. Po tika? Përshëndetje, unë e di që kryetari Jakup Krasniqi është një historian. Historian. E jeni të sigurt, a? Ecim tutje, pyesim dikën tjetër? Mirë brama, ju përgëzoj për programin. Mendoj se është edhe politikan, edhe historian. Okej. Me qënë se është politikan, unë e di se zotri Jakup Krasniqi është edhe kryetar. Me profesion. Okej, ju? Mirë mbrëma, mbi të gjithat zotri Jakup Krasniqi me profesion është njeri. Ashtë njeri, e bukur kjo. Si ka qenë fëmiria juaj, këthehemi në një fazë tjetër të jetës? Jo, deshta të thëmë që profesioni imi parë ka qenë profesioni mësusit dhe kam betë profesioni ma i dashu në jetën time. Po, shiko, në imë, realisht pas gjithë tyre ndryshimeve që ka ndodhë në jetën shoqërore dhe politike të këne dhe pas vështërsive që i ka krijuar vetë jeta, ndoshta kemi vështirë për të përkujtuar periudhën e fëmirisë, por gjithsesi ka qenë një periudhë vështirë, pasi unë kam linë në vitin, fillim të vitit 1951, do të janë pak vite pas luftës e dytë botërore dhe realisht janë vite që populli ynë ka pasur shumë vështërsi. Po, me gjitha ta, si fëmi e kujtojnë e kontinuitet dy momente të rëndësishme që ndoshta kanë ndiku në format të ndryshme dhe në krijimin e personalitetit tim. Se në zonës i klasëve të para të shkollës fillore, në fillim nuk kam pas sukses në lëndën e matematikës dhe mujnë me thanë që lëndën e matematikës nuk i kam mësuar nga mësusi,
Më ka mësuar babai. Babai ka pas të kryer 4 vite të shkollës fillore në ish Jugoslavin, do të në kone Serbis në gjuhën Serbe, dhe ka, i ka njohur mirë 4 veprimet artimikore. Dhe këta e ka mësuar nga prindi. Nga prindi ka mësuar diçka tjetër. Prindi, sigurisht, duke jetuar në atmosferën e traditës sonë kombëtare, në oda të ndryshme, kishtë pas mësuar këngët legjendare, që ne i kem quajtur dhe popli ka quajtur këngë kreshnike. Baba lodhej shumë në gjatë punës e ditës, kur vente në mrambe, e shtyja që të në tregonte të këngë legjendare të muaj dhe të halilit, që një mënyrë ishte një pjesë e historisë e popli tonë. Dhe shpesherë nga lodhja atë e mërë të gjumi, po në gjithësi kërkoja që ai deri në fund ta qënte këngën mos ta lënte në gjyms. Dhe ndoshta këtu ka filluar dhe zhvillimi i imagjinatës sime dhe dashuria për ta njohur historinë e popullit dhe vendit tonë. Orinia juaj më vonë, si ka qenë? Rinia po e filloj nga klasët e fundit të shkollës fillore. 7-8. E 7-8. Janë vitet që mësimi historisë nuk bëjnë në shkollët tona fillore. Po historinë disi kemi arritë a mësojnë për mes lëndës i gjuhës Shqipe. Dhe më kujtohat që në ato vite kryesisht në shkollat tona kanë pas deportuar 4-5 vepra të rilindazëve tonë. Kanë qenë vepra të Naimit, ku janë, kanë qenë i përmbledhje e poezive të Naim Frashrit, të Mjedës, të Qajupit, dhe ka qenë një përmbledhje e veçantë e dy shkrimtarëve të Veriut, e Filip Shirokës dhe Luiz Gorakuqit. Kështu që në një mënyrë historinë përmes poezisë, rilindazëve tanë e ka mësuar nga këta shkrimtarë. Pastaj shkollimin e mesëm e kam filluar në Prishtinë. Më njëherë pas kësaj, do të nxënësi i klasës së dytë të shkollës mesme, është viti 68, dhe kemi ndodhje në demonstratave të vitit 68. Dhe unë si nxënës si klasës së dytë të shkollës fillore, kam normale, shkollës normale, kam qenë pjesëmarrës si këtyre demonstratave. Dhe që atëherë, me pa pas lindë ideja që dije se demonstratat organizuan nga një organizatë ilegale, nga një organizatë mshefte, për qenë pjesë e atyre organizatat të mshefta. Dhe kjo dëshirë nuk do të realizohet gjatë kryrës e shkollës mesme, normale, që ishte 5 vjeqare, por do të realizohet pas mbarimit të shkollës, dhe të si student, pas taj në vitin 73-74, dhe vetë kam qenë antari një organizate që atëherë quhej grupi revolucionari i Kosovës. Një organizatë që ilegale, që do të ketë, do të ka qenë njërën nga organizatat që ka pas një jetë më të gjatë në Kosovë. Dhe cila në një formës një tjetër ka pas përgatitur edhe tezat për republikën e Kosovës. Do të ka qenë organizatë që vërtet të fillimi i vitit 88-ni e ka gjetur edhe me shtyp të vetin. Dhe si reviste e pare e kësoj organizate, ka qenë Zëri i Kosovës në vitet 73-74, por më vonë pas një burgosi është ndërprerë, dhe në vitet 88-ni ripërtrihet me një revist tjetër, me një emër tjetër, Liria. Dhe aji ka pas zikonja 6 numra, e pas taj vazhdojnë levizja legale me që pas kësaj unë e jam burgosë në mars, në prill vitit 81,
dhe pastaj lëvizja ka vazhduar dhe lirin do të zëmënsoj për disa vite zëri i Kosovës. Zëri i Kosovës, në atë periud në më liria, zëri i Kosovës, lajtari liri se kështu me ratë.